Nuk është thjesht një diplomë, por një mision për këta 12 interpret të rinj të gjuhës së shenjave shqipe të SPO diplomuar. Programi 2 vjeçar i trajnimit të tyre në nivelin B2 deri më tani është mundësuar falëmbështetjes financiare të UNDP Albania. Kemi 12 interpret të gjuhës së shenjave të certifikuar, prej të cilëve 7 janë persona që dëgjojnë dhe 5 janë persona që nuk dëgjojnë. Sot në Shqipëri janë 4 interpret të gjuhës së shenjave pjesë e regjistrit kombëtar të Ministrisë së Drejtësisë, të cilët kanë të drejtën për të ushtruar profesionin e tyre në gjithë sistemin e drejtësisë. Gjysma interpretërve të sapo diplomuar vijnë nga familje që kanë të afërm apo prindrit që nuk dëgjojnë, ndërsa pjesa tjetër janë përballur për herë të parë me gjuhën e shenjave. Mos kam patur familjar që ishin persona që nuk dëgjonin, ka qenë e vështirë normalisht, ka patur sfida të veta normalisht. Por në fund të ditës na kanë ndihmuar vetë stafi Anadit dhe ne kemi ndihmuar nga pak njëri tjetrin, duke marrë vesh nga eksperiencat e secilit nga ne dhe kemi arritur këtu ku jemi sot. Na është dhënë mundësia për një profesion të ri. Fillimi për mua ishte goxha sfidues sepse nuk isha pasur kontakt me asnjë person që nuk dëgjon më përpara apo me gjuhën e shenjave, po ka qenë një ndër gjërat që unë e kam dashur më së shumti dhe mendoj që ja kam dalë. Gjatë ceremonisë së ndarjes së diplomave, u vu theksi tek rëndësia që ka hapja e programit të ri të gjuhës së shenjave shqipe në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, ndërsa synimi është të arrihet një cikël i plotë i arsimimit bachelor apo edhe master, nisur edhe nga nevoja që ka për interpret të rinj të gjuhës së shenjave shqipe.